Tregu i lirë në Berat i pozicionuar pas stadiumit të vjetër të qytetit zhvillohet në një ambient jashtë çdo kushti higjieno-sanitar. Tregtarët thonë se në këto ditë ftohta dimri përballen me kushte të vështira, pasi vendi ku qëndrojnë gjatë gjithë ditës është i pambuluar, ndërsa rruga e pashtruar me gropa të mbushura me ujë baltë. Po, ne kërkojmë këtë rrugën që të na shtrojë, se është tërë baltë të rrugës. As i gjë tjetër ne. Nuk kalon njerëz që të futen njerëz që të marrin. Nuk shesim, nuk bëjmë. Asi gje nuk bëjmë neve. Kushtet e tregut zotri janë sa s'ka ku të vejmë më keq. Mileti mbytet në uj. Një, e dyta, do 10 palë kapuc në javët këtu të vinë zhvërdal. Po në linë në balë, anës lumit, e repaguajmë, tatime, qas paguajmë, me malin tom, po na koroptoni, po na bëni, le pun, s'na ibni, edhe me malin tom këtu, po na bëri nuk dy makina me zhavor nuk ka këtu. Çfarë është kjo kështu? Burime pranë bashkisë së qytetit të Beratit bën me dije se ende nuk është gjetur një vend për ndërtimin e një tregu përfundimtar të rrobave të përdorura, ku kryesisht është i punësuar komuniteti rom.